Agnes, kjo përmbajtja që ka kjo tablet, a është diçka për ndonjë kategori të personave që ofshin 7 zonat, ose ku ta dion që nuk lejohet përdorimi? Duhet cek që nuk merret nga çdo kush. Fëmijët, gra 7 zona, nona gjithëdhënëse, si dhe persona që veç se e kanë të limituar përdorimin e kafes, sidomos edhe prej rekomandimeve të mjekut nuk preferohet pa u konsultuar me mjekun. Përndryshe studentat, personat që punojnë gjatë natës, shoferat që veç udhtojnë rrugë gjata, punë me stres, e këto gjana tjera. Po, e Se këto të marrin tjera. energji fëmija shumë. A është e vërtet kjo që e thash unë që në orët e pasdites nuk duhet ta pi? Apo është me? Preferohet në mëngjes mu përdor, një tablet mjafton, por mund të merret edhe para ndonjë aktiviteti, ndonjë interviste, diçka që me pas fokusin ma shembull parasemor, veçse që kam pinë mëngjes, gjithashtu kam pas edhe provim parasemor, fokusin e kam 100%. E ki 100%. Edhe fokusin edhe i ke largu emocione, sepse kur folja me Agnesën tha, është hera parë që po dalë para kamerave, tha po e kam zgjidhjen.